Sou Fujimoto, faleminderit që pranuat këtë intervistë. Faleminderit shumë. Mu duk interesante në fillim teksa lexoja se The Cloud do të vinte në Tiranë. Unë kam jetuar në Londër për disa vite dhe galeria Serpentine ka qenë e preferuara ime. Ju si hyt në kontakt me këtë galeri? Serpentine Gallery. Wow. Yeah, one day I got a letter from them. Unë mora një letër nga ata dhe më pas erdhi ftesa. Hedia që më përpara për ftesë nga Hans Ulrich Obrist si mik, por zyrtarisht ftesa erdhi në nëntor të 2012-s. Më pas shkova atje për të takuar me Julia Peyton-Jones dhe më pas filloi. Around November of 2012, the previous year. Yeah. And then I went there to meet with Julia Peyton-Jones and Hans Ulrich Obrist, and then it started. Dhe çfarë ju kërkuan ata që të bëni? Wow, the brief was very simple. The program, of course, the site is just in front of the Serpentine Gallery, and then the program is mainly they like to have a cafe counter. Por shkrimi ishte shumë i thjeshtë. Qendra është përpara galerisë Serpentine, por më shumë është një park, kështu që duhet të jetë vendi ku njerëzit për të qëndruar rastësisht edhe të përdorin hapësirat publike. Si e ideuat The Cloud, Ren? Shpenzuat kohë në Londër për të parë nga afër parkun Kensington? To see the Kensington Gardens. Yes, but not so a lot of times. I just go back to Tokyo quickly. Po, por jo për shumë kohë. Duhet të shkoja në Tokyo dhe më pas ata më dhanë një muaj kohë për të menduar për konceptin, por jo një muaj të plot. Pas javës së parë duhet të dërgoja skicat për të nisur diskutimin, por ajo ishte një bisedë e këndshme, sepse herën e parë që çova një skicë, i bëra një telefonat dhe ata thanë thjesht, jo, nuk është kjo. Dhe pastaj unë i pyeta, përse? No. And then I asked why. Për këtë projekt? Jo për këtë, për një tjetër. Ata thanë jo, dhe unë i pyeta, pse? Ata më thanë se është shumë stil Fujimoto. Okej, unë jam Fujimoto. Okay. Well, I'm Fujimoto. Yeah. I'm Fujimoto, yeah. Thank you for letting me know, it's me. Më pas javën tjetër i çova skica të tjera. Ata më thanë jo prap. Ata donin që Fujimoto të mos ishte Fujimoto. But then next time, the next sketch, they said, no. Tek skica tjetër ata më thanë jo sepse kjo nuk është e stilit Fujimoto. Më pas se kuptova, ata kërkonin diçka për te stilit Fujimoto, por vazhdimin e stilit Fujimoto. They like to have something really beyond the Fujimoto things, but the continue from the Fujimoto things. Did they give you some specifics about space? A ju dhanë diçka specifike për hapësirën, masat, sa e madhe duhet ishte? Almost, but very roughly. Okay. It's really flexible. Po thuajse, por ne duhet të vendosim për gjithçka. Kjo është sfida e madhe. Duhet të mendojmë për gjithçka. Duhet të mendojmë për karrierën tonë, por jo vetëm. Duhet të mendojmë për gjithë arkitekturën në kuptimin historik. Dhe çfarë është arkitektura? Vendi për njerëzit, hapësira publike, pra për gjithçka duhet të mendojmë dhe ta përcaktojmë. Why this idea? Pse kjo ide nga ju erdhi? Okay. Yeah, so from our side. Yeah, from your side. I was thinking this is of course. Mendova se duhet ishte më shumë si një vend ku njerëzit do të mund të shpenzonin kohën e tyre në mënyra shumë të ndryshme. Ky mund të ishte vendi i diversitetit, mendova. Në fillim po mendoja se ishte si një kodër me peizazh arkitekturor ku njerëzit mund të zgjedhin vendin e tyre që gjendet në një park të bukur. Pra, nëse krijon një kodër artificiale me beton, mendova se do të ishte shumë masive dhe do të bllokonte pamjen me atë që do rrethon. So if you make a artificial hill made by concrete something, it is too massive, I thought, and too blocking the view to the connection to the surroundings. So finally I got an idea to make the. Në fund më erdhi ideja për të krijuar një peizazh transparent, një kodër transparente dhe më pas erdhi kjo ide. Ideja origjinale ishte për një kodër, ngjan më shumë me një kodër pushimi, por prapse siguron hapësirë për njerëzit për të zgjedhur se ku të ulen, apo si të krijosh hapësirën me mikun tuaj, apo çfarë lartësie. For them to choose where to sit on, or how to make distances with your friends, or which height. Është si ti jesh në teatr, ulesh këtu dhe Po. modern. But that's also another keyword from Hans Ulrich Obrist. He said Serpentine Pavilion should be the reinterpretation of the
amphitheater, he said. Kjo ishte edhe ideja e Hans Ulrich Obrist, I cili më tha se kodra duhet të ishte edhe një reinterpretimi një amfiteatri, ku njerëzit mund të mblidhen së bashku për të bërë diçka, së bashku apo të ndarë. Pra mendova se në epokën e Greqisë, amfiteatri ishte I fokusuar në një pikë të vetëm. Në shekullin e 21 mund të ketë shumë pika fokusi si interneti, një pikë përmbledhëse e disa fokusuese. Like internet, it's a multi-focus gathering point. And people could, sometimes if you do the lecture, it is really one focusing point. But if you have just Nëse I përmosim është vetëm një pikë fokusi, por nëse ke vetëm një shok, mund të bisedosh shumë afër. Nëse je vetëm mund të qëndrosh këtu dhe të meditosh. Pra ky është një lloj vendi diversiteti, ky është një riinterpretim I amfiteatrit. So I like to provide that kind of the place of the diversities. That is the reinterpretation of the amfiteatri. Lexova në një nga intervistat tuaja të thonit se kërkonit diçka që shkrihej në të gjelbër. Oh yeah. It is another viewpoint. The surroundings is beautiful. Po, ashtu është. Ka një pikë vështrimi tjetër. Hapësira përreth është shumë e bukur. Ne dizenjojmë gjëra artificiale, por nëse artificialja dhe naturalia shkrihen me njëra tjetrën për të krijuar mjedisin e gjallë, kjo mund të jetë një nga situatat ideale të arkitekturës, mendoj. Në fund, përdorëm dritat në këtë strukturë. And then I try to, finally we use this kind of a light, thin structures. Ky është material xham? This is Po, glass. kjo është xham. This is glass. Dhe ky është çelik. Steel, Po, yeah, steel. është çelik. Strukturë e rëndë. Yeah, it is actually heavy, but it looks quite light and experience is quite soft. So that is the really amazing point. Me myself was really surprised to see. Po, në fakt është e rëndë, por duket si e lehtë dhe kjo është gjëja më e lezetshme. Është shumë e rëndë, por përshtypja që të le është se është e lehtë dhe pothuajse si e harmonizuar me pemët që e rrethojnë edhe është shumë komunikuese, interaktive me qenie njerëzore, sepse pesha është si mobilje mendoj. Pra është një arkitekturë e madhe, por është me peshë njerëzore. Interactive, with the human body because the scale is like a furniture, I think. Kjo është si një pjesë e trupit tënd dhe pjesë e gjërave që të rrethojnë. People can feel, well, this is maybe part of your body and part of your surroundings. Më pas krijuat rrafët, janë plastik apo jo? Yeah. Is that the plastic, yeah? Yeah, this is the plastic. It is like the roof. Of course, they like to have a roof. Po, janë plastik, është si një çati. Sigurisht atyre u pëlqen të kenë një çati dhe pastaj ka një sfidë të madhe, si të vendosësh sipërfaqet, sepse thelbi është pa sipërfaqe. Por sidoqoftë, për çatin duhet të kesh sipërfaqe, edhe nuk dua të përdor gjeometrinë e njëjtë sepse është si të konkurosh me njëri tjetrin. Competing to each other. Nëse bie shi nuk lagesh? You don't get what? No wet. The perimeter. Some Jo, nuk lagesh. Pak ujë hyn, por më shumë shkon jashtë. But mostly it's going out. So what we have here Pra ajo që kemi këtu është një njëjti xham dhe çelik me të njëjtën strukturë që ishte edhe në galerinë Serpentine. E njëjta veprë. Faktikisht të njëjtat gjëra, vetëm është transportuar. Nuk ka një tjetër në botë, kjo është e vetmja. Po, kjo është e vetmja. A ju kanë kërkuar të riprodhonin vende të tjera? Yeah, of course, after the London exhibition of this pavilion. Po, sigurisht. Pas ekspozitës së Londrës, disa klientë më kërkuan që të bëj të njëjtën gjë. Kjo është diçka shumë e veçantë, kështu që mua nuk më pëlqen të bëj të njëjtat gjëra në vendet e tjera. Kjo është e vetmja. In other places, this is the only one. Dhe kjo ju shit fondacionit Luma. Po. Ata e zotrojnë. Po. And now after the cloud. Tani pas Res, The Cloud, famës dhe gjithë kritikëve që shkruajnë për këtë vetë për artin në galerinë Serpentine, për ju si një arkitekt dhe artist gjithashtu, a ishte e vështirë që të bënit një krijim të ri, diçka tjetër për ta pasuar më pas së ren? Something else? To follow the cloud? Yeah, of course, this is, even for me, this is quite special. So it is the important moment for me to change my mind. Po, sigurisht. Dhe për mua kjo është shumë e veçantë. Është një moment I rëndësishëm për mua të ndëroj mendjen për kuptueshmërinë e arkitekturës, por jam I relaksuar. Unë mund të jem I aftë për të eksploruar më tej, sepse kam dizenjuar këtë, dhe mendoj se kjo është një lloj thelbi konceptual në mendimin tim arkitekturor. Dhe pas realizimit mund të jem më eksplorues, më tepër sfidues. Brave enough to explore more farther. Because I have this, I designed this, and I think this is kind of the
conceptual core of my architecture thinking. And after the realization, I can be more, exploring throughout the more and more challenging. Ju thatë kur takuat vizitorët e tjerë këtu se atyre u bëri përshtypje se si mund komunikonin brenda dhe jashtë dhe të ndjenin një lloj komunikimi të vazhdueshëm. A mendoni se është e mundur për çdo vend? Pra çdo vizitor ndjen të njëjtën ndjesi apo ndryshojnë? Do you think that's possible for every country and every visitor feels different or feel the same way about? Wow, but yeah, of course, different culture, different climate conditions. Po sigurisht, kultura të ndryshme, ata mund të kenë perceptime të ndryshme, por vetëm në fund të mendimit primitiv fillestar njerëzor, besoj se njerëzit e shijojnë. Mbase fëmijët luajnë, por i frymëzon njerëzit dhe i bën ta shijojnë. Këto gjëra nuk ndryshojnë pavarësisht nga vendet apo zonat. It brings joy to them to explore it. Yeah, make people inspired and make people enjoy. Those kind of things is, I think, not changing depending on the countries and areas. Has any comment? A ka patur ndonjë koment që ju ka lënë vërtet të surprizuar kur e keni dëgjuar nga vizitor, në Londër apo këtu? Wow. Diçka që ju ka goditur, për shembull, unë nuk e mendova këtë koncept kur e krijova, keni thënë me vete. Probably, I had that in mind too. Well, not the comment, but the behaviors of the children. Jo koment, por sjelljet vërtet më frymëzuan. Sigurisht, unë e prisja këtë vend që edhe fëmijët ta shijonin, por ata vërtet ngjiteshin të lumtur, qeshnin, esnin nëpër këto vende. Ky ishte momenti më i lumtur për mua. They really, happily climbing up, laughing, and walking through this small way, not accessible for the bigger hour. And that was the happy moment for me to see that. Ndoshta nuk menduat për këtë në fillim, që fëmijët do ta shijonin kaq shumë. Jo, ishte shumë përtej pritshmërive të mia. Sipas jush që jeni dhe krijuesi, kur është Reja më e bukur për të vizituar, gjatë ditës apo gjatë natës? Most beautiful to be visited during the day or during the night because of the lighting? Okay. But I could say, depending on the weather, depending on the sunlight, morning sun. Mund të them se varet nga moti, nga drita e diellit, dielli mëngjesit, dita, dielli mbrëmjes, nata me drita të ndezur, përshtypja është shumë e ndryshme. That was the point I was so surprised to see the realization in London at the first time. So Unë isha shumë i habitur për të parë realizimin në Londër. Unë pres që njerëzit ta vizitojnë këtu në mënyrë të përsëritur për të shijuar ndryshimin e situatave sipas motit dhe sipas situatave dhe në të njëjtën kohë, në të njëjtin moment kur je vetëm. Perceptimi është diçka dhe më pas kur dikush apo disa vinë dhe bëhet e populluar, atëherë përshtypja është ndryshe. Pra është shumë dinamike. Another person came in, getting crowded. Then the whole impression is different, So it is quite. Preferenca juaj është gjatë ditës apo natën? Wow, my preference is during the day. Preferenca ime është gjatë ditës, sepse ka më shumë dritë dhe çdo gjë duket e ndriçuar. Është si drita vet. Të rrethon, është si re. Është një moment i këndshëm. So it's like the light itself is surrounding you. It's like a cloud. So it is kind of amazing moment. Si vendoset emrin The Cloud? Reja, pati debat me galerinë apo ishte zgjedhja juaj? Actually, because that was your choice, you had a stand on it. Because it looks like a cloud. That's the first very strong point. Sepse dukej si një re. Kjo është pika më e fortë dhe unë e pëlqej ren, sepse është si një lloj arkitekture ideale. Reja ka kufi, por janë kufi të butë. Ka disa vende, mund të ulesh diku dhe mund të ulesh në disa vende të hapura, vende private. Një lloj diversiteti që unë imagjinoj se do të kishte një re. Pra përshtypja është se duket si një re. The different densities of the areas. You can sit on somewhere and you can sit on some open spaces, private spaces, so such kind of diversities. I imagine the cloud could have. So, as an impression, looks like a cloud, but as an experience or as an architectural programs, the cloud could have the potentials. Nga brenda duket si një re, apo vetëm nga jashtë? Ju si mendoni? Or just from outside? What do you think? I think it's even from inside it looks like a cloud, and if you walk around,
Mendoj se edhe nga brenda duket si një re, dhe nëse ecëm përgjatë saj, hapësira që ndjen gjithmonë ndryshon. Sigurisht, është e bërë nga çeliku, është e fiksuar, por përshtypja është se i gjithë mjedisi po lëviz rreth teje. Pra kjo lloj situate dinamike është vërtet si një re. Yeah, so that kind of a dynamic situation is really like a cloud. Çfarë mendon për pozicionin ku është vendosur Reja në Tiranë? That's quite amazing, nice, beautiful position because of course it's on the green, but it's Është një pozicion shumë i këndshëm dhe i bukur sepse sigurisht është një gjelbërim, por është pjesë e rrugës. Ka një rrugë dhe është pjesë e galerisë së arteve. Pra, njerëzit mund ta vizitojnë, njerëzit mund ta shohin. Është fiks në diversitet. Pra e pëlqeni këtu ku është? E pëlqej. A edhe aty mendimin tuaj kur vendosën për ta vënë këtu apo nuk ishte zgjedhja juaj? Ishte zgjedhja e tyre. Kishi dëgjuar më parë për Shqipërinë? Kjo është hera e parë që viziton në Tiranë. Po, është hera e parë që jam këtu, por kam dëgjuar për Shqipërinë sepse një vajzë e stafit tim është nga Shqipëria. Pra unë ndihem pak sa i afërt. Vërtet është hera e parë që vi këtu, por ndihem pak si i shtëpisë. Yeah, I never visited here the first time, but I feel it's a bit familiar. Kur i gjeni kohën për të krijuar? In a sense, every time, every moment. Në çdo kohë, në çdo moment. Kur jam në tavolinë në takim me stafin tim, por edhe kur udhtoj, imagjinata nuk ka limite. Pra në rrethana dhe situata të ndryshme mund të ndihesh i frymëzuar. And different situations, different circumstances, then we could get the inspirations. A ndryshojnë gjërat kur bëhesh i famshëm si arkitekt? Sa për vete, unë nuk po ndryshoj. Në ç'kuptim nuk po ndryshon? Në sjelljen ndaj një projekti, njësoj si një fëmijë, më pëlqen të shijoj projektin, dhe nëse një projekt i madh vjen, më pëlqen ta shijoj, më pëlqen të jem kreativ. Sepse po fitoni shumë para, mendoj. Or not no. necessarily. Unfortunately, no. No, I wouldn't have thought that. Jo, për fat keq, jo. Një motivim i thjesht për arkitekturën. Më pëlqen të krijoj diçka të re. Më pëlqen të mendoj për disa gjëra të këndshme. Më pëlqen të përjetoj gjëra të këndshme. Ju keni një respekt të madh për natyrën dhe dëshironi ta përfshini në punën tuaj. Por të përdorësh dritat dhe elektricitetin nuk është shumë miqësore me natyrën. Si ja bëni me këtë? So, how do you deal with that guilt? Yeah, of course, the light, it requires electricity. Sigurisht, drita kërkon elektricitet, por gjithsesi hapësira është si një hapësirë e errët. Dhe kjo ishte një sfidë tjetër për mua, sepse çdo herë dizenjoj diçka, mendoj për marrëdhënien brenda dhe jashtë. Por nuk kemi gjë nga jashtë dhe menduam të përdorim dritën, edhe sigurisht është LED dhe ka konsum të vogël. So finally we only just use the light. And of course it is LED, so low, how to say, low consumption of that. And Për sa i përket krijimeve tuaja, thatë pak më parë se nuk jeni artist, por unë e shoh këtë si një vepër arti, jo thjesht si vepër arkitekturore. But I can see this as a work as an artist as well, not only just Përsa i takon hapësirës, a u kërkua nga galeria Serpentine të ishte kaq e madhe Reja, apo ishte ideja juaj të ishte e madhe në mënyrë që të bënte përshtypje vizitorëve? This big because it was a requirement from the Serpentine Gallery, or it was your idea to be as big in order to give the impressions that we want to the visitors? Wow, of course, this is from our proposal. Sigurisht, ishte nga propozimi ynë. Kërkesa e tyre ishte e hapur dhe arsyeja se pse unë them që jam një artist dhe jo një arkitekt, është se sa herë mendoj për hapësirën apo për projektin, mendoj për jetën në shumë mënyra. Si sillen njerëzit, si reagojnë apo si ndërlidhen. Ju thatë si pëlqenit ngjyrat, por shoh që jeni më shumë drejt transparencës gjithashtu. On the transparency as well. Your works are transparent. Why is that? Yeah, maybe because it relates to the question of the color and the transparency. Now this space is white. Po, tani kjo hapësirë është e bardhë, dhe e bardha është ngjyra që pranon çdo gjë. Kur perëndon dielli, ka më shumë ngjyra portokalli, dhe në mëngjes ka më shumë ngjyra të freskëta. Pra e bardha është gjithmonë pranuese dhe e ndryshueshme, dhe transparenca lidhet me hapësirën. Mund të shohësh gjelbërimin rreth saj, rrugën, makinat, pra këto lloj gjërash mund të jenë përjetimet tona. Ato ndryshojnë gjithmonë.
Unë nuk e pëlqej transparencën në vetvete, nuk e pëlqej ngjyrën e bardhë në vetvete, por e pëlqej situatën e cila përfshin shumë gjëra të ndryshme, që ndryshojnë gjithmonë në varësi të situatës. So I can say I don't like the transparency itself, I don't like the white color itself, but I like the situations which include many different things and always changing depending on the situations. Marrëdhënia midis natyrës dhe arkitekturës është një zgjedhje personale që bëni. Mendoni se mund të bashkohen mirë së bashku apo përplasen sepse vendos diçka të huaj mbi natyrën? Keni menduar për këtë marrëdhënie se e rëndësishme është? Because you put something stranger, something foreigner to the nature. If you have something, have you thought of that relationship? How important it is? Wow, actually, nature architecture question is half personal and half more, I think, in a sense, general. Faktikisht, pyetja mes arkitekturës kundër natyrës është gjysmë personale dhe gjysmë e përgjithshme, mendoj. Personalisht, jam rritur në një ishull në veri. Është një zonë natyrale dhe luaja në pyll. Kjo është prapavija ime. Pastaj shkova në Tokyo. Është një situatë krejt e kundërt, një situatë super arkitekturore. Por edhe në Tokyo unë ndjeva në një zonë të mbipopulluar të vogël, shtëpi të vogla të mbipopulluara. Ndjeva se kjo nuk është e kundërta e pyllit ku unë luaja, por është si një realizim i ndryshëm, i njëjti mjedis i krijuar nga copa të vogla. Ky ishte momenti që unë kuptova, dhe sigurisht që mendova se gjërat natyrale dhe arkitekturore janë pothuajse njësoj. Mund t'i trajtosh së bashku për të krijuar një mjedis më të mirë për të jetuar. Dhe sigurisht, në përgjithësi, përgjatë historisë, sfida e arkitekturës është të luftojë me natyrën, por tani është koha për ta ndryshuar, për ta ftuar natyrën dhe arkitekturën së bashku për të krijuar një mjedis më të mirë jetese. Or we can treat them together to create like a better living environment. And of course, in general, throughout the whole history, the challenges of architecture is to fight with the nature. But now is the time to change it, to more invite nature, architecture together, to create just a better living environment. A ju krijuar një përshtypje për qytetin, arkitekturën, ndërtesat? Wow, actually, yeah, this morning I came here from Montenegro. Unë erdha këtu me makinë nga Malizi dhe gjatë rrugës pash peizazhin e bukur kur po vija në qytet dhe unë i dashuroj peizazhet e natyrës edhe në qytet. And then gradually getting into the city. So I love those kind of, how to say, the beautiful landscape in the value of the natures. Faleminderit për këtë intervistë. Thank you very much. The best of luck. Thank you.